אני גם לא אמתק פושי מאון טופ. היי, מיר סבידי נפושי מאון טופ. נכון מאנטוזיאזם. יא יא יא! צאי שגיון. נצטות איזה מקטו פרוגרם. איזה קלו אם אין ירתק מומנטי פואזיסט את דשור מיץ. קם פשטטור לי פואזי, קם דרשור פואזי נעים פרשרית, קם פשטטור צו... אמיסיון לטרארה. Kur dëgjon këmbarët e kecave, qysh e le enin kopen e pushimeve on top. Sa, e ktheu enin në kecë. Dyrin dyra tri herë dhe nisit e merë dhenjë. Mora malet. Fiksë, fiksë. Pas ka marë malet vërtetëve. Da, da manë si keci vërtetë. Ani le të shikojmë aventurat e keci tonë në kërkim të cjepërve. Sa i lundur është? Yes, i futëm cjept! Ku i futëm? I futët ti, po. I futëm në shtek, tani do të vendosim... Ti vetëm fole, po. Këmbarat... Zilet! Hajt për ajer e një. Hajt, hajt! Ja, se po vim. Për qëfar shërben zilet, plum? Hajt, pyeti me vëndit. Për simboli i shtektimit, edhe është diçka e bukur. Edhe për gjigja. Për kaq. Po zhurma e tyre, a është funksionale? Shërben për diçka? Po është ingluse. Po thonë. Larush, çfarë more? U emocionove ti? Po, po emocionova nga pyetjet tua, pyetje për gjithë. Kemi zgjedhur çapin tjetër. Filloi aventura me çapin. Mos e kemi ngatruar më, prit ta shoh një herë çap është. Jo andi, jo andi. Po ku i ka brirë? Ka ana tjetër. Është dhi. Jo. Çap, çap, shyto. Çap, çap. 2 minuta. Çpa brirë. Sa ti ta provojmë, a të bën dëm ta hedhësh direkt në gojë? Çap po thotë. Është çap është shyto. Kujdes. Prit ta kap vetë. Çap po tenton të kapi aty. Brirët më duket. E hodhi? Bravo! Direkte në gojë. E ju pyetje në mirë. Po, po, po.